Të anashkalloj me një ngjarje të rëndë që ka ndodhur sot dhe që nuk duhet ndodhte kurse si nga dyja palët, si nga ana e qeverisë ashtu edhe nga ana e kontrollorëve, pasi sënon seriozisht jo vetëm detyrimet e shtetit ndaj qytetarëve, vendas dhe të huaj, jo vetëm mund të sënoj sigurin kombëtare, sënon dhe sigurin ndërkombëtare, mos harojmë jemi një vend antar i NATO-s dhe kemi detyrimet tona, dhe sigurisht është një mesazh shumë i gabuar dhe një lënje nervash nga të dyja palët. Prej më shumë se 10 muajsh, sindikata e kontrollorëve ka ngritur pretendimet e saj në mënyrë zyrtare dhe shkresore, jo vetëm ndaj ministrisë dhe autoriteteve të aviacionit ton, por edhe ndaj institucioneve të tjera, edhe ndaj partnerve ndërkombëtar, ndaj institucioneve europiane, ku ne jemi pjesë dhe kemi detyrimet tona, dhe cilat janë shumë të vëmëndshme, për gjitha arsyet, për çështjen e sigurisë fluturimeve në hapsirën tonë, që është hapsirë NATO-s, njëkohësisht, dhe për fat keq nuk ka patur asnjëherë një dialog midis përfaqësuesve të ministrisë dhe autoriteteve zyrtare përgjese për këtë çështje. Unë jam njoftuar disa herë për këtë çështje, kam kërkuar sqarime dhe kam dërguar dhe unë si institucioni presidentit të shkresa, dhe duke parë problematikën si pas zgjidhje dhe ekosisht dhe duke dashur për t'i dëgjuar drejt për drejt këta përfaqësues që prekohesh insistonin për një takim me presidentin në 31 mars, i kam pritur në takim një përfaqësi të tyre, i takimi cili është bërë publik dhe për cilin ka dhe një komunikat dhe një thirrje dhe një qëndrim të qartë të presidentit edhe për publikun. Ata nënvizonin faktin se të drejtat e tyre ishin cënuar, pra të drejtat e tyre legjitime si punëmarrës në bazë të kontratave të veçanta që ata kanë, të cilat janë të standardeve europiane, dhe kundërshtonin pezullimin e të drejtave të fituara për një periudhë të pacaktuar. Për më shumë se 10 muaj sipas tyre nuk ishin marrë asnjë përgjigje nga asnjë prej institucioneve përgjese sipas ligjit, dhe askush nuk ishte treguar gatishmëri për diskutuar me sindikatën lidhur me çështjet e ngritura prej tyre. Lidhur me këtë çështje, përsëri jemi drejtuar shkresërisht mbas këtij takimi kryeministrit, ministrës infrastrukturës, al kontrollit, autoritetit të aviacionit civil, duke vënë këtë herë për dijeni edhe partnerët tanë kryesor, ndërkombëtar, se kjo situatë duhet parë me shumë vëmendje, pasi mund të mbartë rreziqe potenciale të cënimit të sigurisë dhe të mirë qarkullimit të hapësirës ajrore në Republikën e Shqipërisë, që s'duhet ndodhi për asnjë sekond, sidomos në kushtet kur gjithashtu, përveç gjithashtu e tjera që kanë të bëjnë me mos pengimin e qytetarëve tanë dhe ndërkombëtar për lëvizur për gjitha arsyet për ditëshmërisë, për gjitha problemet e tyre, po gjithashtu sepse do të nisi dhe përgatitja dhe zhvillimi i stërvitjes së përbashkët të vendeve të NATO-s, pra në disa vende të rajonit ku përfshihet edhe Shqipëria, dhe ku pritet që trafiku ajror në vendin tonë të rritet mbjeshëm, si në fluturimet ushtarake, ashtu edhe në ato civile në funksion të atyre ushtarake. Ndërkohë që i kam kërkuar me përgjithshmëri të plot dhe i kam bërë apel kontrollorëve të trafikut ajror që të vazhdonin të ushtronin detyrën e tyre pas një ndërprerje
dhe me përgjeshmëri të lartë, pasi siguria e fluturimit ajror në hapësirën territoriale shqiptare është një çështje jetike për qytetarët tanë, një çështje madhore sigurisë kombëtare, por edhe detyrimeve tona si një vend anëtar i NATO-s dhe ekosisht edhe në nivel evropian. Në çdo kohë dhe pa ndërprerje, u kam thënë kontrollorëve, duhet të garantohet cilësia dhe objekti i punës, sa kontrollit për administrimin dhe kontrollin hapësirës ajrore të Republikës së Kipris për fluturimin ajror civil dhe ushtarak në përputhje me standardet e planuara ndërkombëtare dhe u kam thënë, do të vazhdoni punën pavarësisht nga sënimi i të drejtave tuaja, sepse do të përpiqemi të jemi një zgjidhje të drejtë me durim dhe është detyrimi juaj, jo për hatër të qeverisas, për hatër të presidentit, por për respekt dhe për detyrim ndaj qytetarëve tam, që të bëni çdo gjë që ta kalojmë këtë situatë të vështirë, më pas të gjitha drejtat të cilat mund të jenë cënuar pa drejtësisht, ju do t'i rifitoni. Dhe kam kërkuar gjithashtu zyrtarisht që organet drejtuese dhe qeveria të japin zgjidhje përmes dialogut kësaj situate në përputhje me rregullat, me gjendjen që kanë diktuar kufizimet e drejtave të kontrollorëve dhe duke u referuar praktikave më të mira të vendeve fqinje lidhur me trajtimin e kontrollorëve ajror në këtë kohë krize globale të shkaktuar nga COVID-19. Qeveria shqiptare dhe organet drejtuese të alt kontrollit, kam thënë, duhet të vlerësojnë me shumë seriozitet dhe me shumë kujdes qëndrimin zyrtare të kontrolluesit të trafikut ajror dhe koordinimit bashkimit evropian, i cili ka qenë i angazhuar si institucion në mënyrë të përsëritur dhe ka orientuar prekohësh edhe për zgjidhjet konkrete në lidhje me rastin në fjalë. Ndërkohë që presidenti i Republikës në 2 prill, pra mas takimit 31 marsit, kërkon marrjen e masave për zgjidhjen e situatës Ministrisë së Transportit dhe interesohet për herë të dytë, pra për herë të përsëritur presidenti, ministria nuk angazhohet për ta zgjidhur situatën dhe për zhvilluar i dialog dhe për të dhënë një zgjidhje apo disa zgjidhje të ndryshme, por angazhohet për të shantazhuar më tej kontrollorët dhe duke nisur procedurat e shkarkimit të disa prej tyre. Pas nisjes së këtyre shkarkimeve ndaj disa kontrollorëve, kanë filluar dhe largimet në masë nga puna. Nisur nga kjo situatë, unë kam një pyetje për ministren e transportit, që sot doli për të provokuar dhe për të akuzuar presidentin e Republikës. Si shpjegohet që për 10 muaj me radhë për çështje kaq të rëndësishme si pas teje sot të sigurisë kombëtare, edhe jam i lumtur që e vlerëson të tillë, nuk gjetë kohën të takoheshe me kontrollorët, të cilët janë të trajnuar për më shumë se 20 vite nga shteti shqiptar, por edhe nga institucionet ndërkombëtare për këtë çështje? Dhe si shpjegohet që ato letrat për koncesionin e aeroportit Trina, si të është njëti aeroport apo jo, për të bërë pak gara, ashtu siç e dini ju gjithë, se i bëre për një ditë, kur ato do duheshin procedurë normale, të bëheshin për 6 muaj apo për një vit. Apo s'është e vërtetë kjo? Çështja e pagave është çështje e planit të biznesit të alt kontrollit. Plan biznesit të cilin edhe Eurokontrolli. Alt kontrolli gjithashtu ka një llogari financiare në Eurokontroll, në cilën derdhen të ardhurat që i takojnë Shqipërisë nga pagesat e tarifeve dhe kostove për mbikalimet ajrore në hapësirën shqiptare të menaxhuar nga alt kontrolli. Nëse ka një problem me blokimin e një llogarie të tillë, duhet të jepet arsyeja dhe duhet punuar për një zgjidhje tjetër të pranueshme, duke respektuar kontratat e punës sipas standardeve të institucioneve europiane.
Prandaj, në këtë moment të delikat, dua të shprehkeqaren time për veprimin e atyre kontrollorëve, qoftë atyre që janë provokuar, qoftë atyre që janë larguar nga puna në shenjë revolta apo në shenjë proteste, por në radhë parë, dua t'i bëj thirrje kryeministin dhe tyrë t'i thrasë mendjes. T'i thrasë mendjes, sepse nuk mund të bëjnë lëra të tilla në një moment të tillë, për gjithë arsyet që unë përmenda, edhe nuk kemi në Amerikën Latine këtu, të para disa dekadave. Prandaj, unë nuk u mbas durimin. Dhe nuk shqetësohem nga provokimet e qëllimshme që bëhen, të cilat fakt kanë vetëm një problem. Dramën e zgjedhjeve pluraliste që një mendje marrë përjeton për ato zgjedhje që po vinë të 25 prillit, të cilat do të bëhen e nuk i luan topi. Dhe me qënë se jemi në këtë situatë, unë eftoj kryeministrin, eftoj ministren, eftoj sindikatën, të bëjmë me qënë se jemi kushte pandemie, unë jam gati dhe për takime të afërta, ftojmë edhe përfaqësues të vendeve të NATO-s, Shtetet Bashkuara këtu, Britania e Madhe, të Bashkimit Evropian, dhe të institucioneve evropiane të kontrollit ajror, ndaj cilave kemi detyrime, sepse mund të ndërmerren në masa të cilat mund të na penalizojnë si vend, që të zhvillojmë në çdo moment që qeveria është e gatshme, një bisedë dhe të japim një zgjidhje sa më të arsyeshme dhe të logjikshme kësaj situate. Siç u kam thonë dhe kontrollorëve, për ato arsye që ne i dim, pra që nuk kanë të bëjnë vetëm me situatën në Shqipëri, por në nivel ndërkombëtar dhe europian, pra të pasojave që vinë nga pandemia, do të jemi detyruar të jemi realistë. Aktën zgjidhje të ngjashme apo të prafërta me shtetin e Kosovës dhe me shtetin e Maqedonisë Veriut apo me në një vënd tjetër të rajonit, ne duhet japim në mënyrë që siguria e qytetarve tanë të mos cënohet për asnjë sekond, në mënyrë që siguria kombëtare të mos cënohet asnjë sekond, në mënyrë që detyrimet ndërkombëtare të Republikës së Shqipërisë të plotësohen me përgjegjshmëri maksimale. Tani, fjala është e juaja. Më falni se ndoshta u zgjata parë. Po? Po. Okay, për një moment të fakt se zgjedhjet që 25 prillit do të bëhen, do apo s'do kryeministri? E thatë ju këtë, unë thashë, gjithë kjo, më falë. Gjithë këtë tension është artificial, është një marrëzi. Eftoj kryeministrin, eftoj ministren, i ftoj kontrollorët, përfaqësues të tyre, ftoj përfaqësues të ambasadës nderuar Shtetet Bashkuara, të ambasadës Britanisë Madhe, dy ndërvendet kryesore të NATO-s, të Bashkimit Evropian, të institucioneve evropiane si presidenti i vendit, të zhvillojmë në çdo moment një konferencë online dhe të japim një zgjidhje e cila nuk sënon qytetarë shqiptar dhe qytetarë ndërkombëtar, të cilët të qytetarët e huaj të cilët përdorin aeroportin e Rinasit, se të Vlorës nuk e gjeta unë, edhe ul avionin në aeroportin e Orikumit këtë radhë, sepse është një situatë vërtetë që vetëm një marrë mund t'ja bëj vendit tij. Ju e dini që kur
personat papërgjeshëm që i motivon për dhunda e popullit, polici, vran të riun Klodian Rasha, edhe kur stresi me një thirrje i rrëzoi qeverinë, gjysmën e qeverisë, më akuzonte mua si organizator të minorenëve, ndërkohë unë, ta dini ju, dinte edhe ai shumë mirë, se unë isha në rezidencën e presidentit, isha me Covid, po nuk doja asë të flisja, sepse vuanin shumë njerëz me Covid, në atë kohë si zhvuajnë edhe sot, asë të shmange vëmendjen nga problemet e tjera, dhe unë jam mësuar me gjitha këto lojë akuzash, por kjo është një shaka shumë e rëndë. Unë nuk mendoj se kontrollorët kanë 100% të drejtë, pa ama të drejtë për përgjigje, kanë. E para, e dyta, të drejtë për zgjidhje, kanë. E treta, zgjidhje danezën, do shtë s'ka. Po zgjidhje si që ka bërë shteti Kosovës, zgjidhje si që ka bërë shteti Maqedonisë e Veriut, pse të mos ketë, që është kjo arrogancë? Jo, në Vlorë do vijë unë. Nuk erdha në Vlorë për këtë çështje. Ndarja u ndodhi para dite dhe ndoshta nuk do të kishit një reagim më të shpejt dhe nga Tirana zyrtare. E dashur zonj, reagimet e presidentit janë prekosh për të parandaluar një situatë tillë, sepse sindikata kontrollorëve që në qershor të vitit kaluar, 2020, i kanë ngritur këto pretendime për zgjidhje. Presidenti ka bërë shkresa që më përpara institucionave, para takimit të 31 marsit, i ka dëgjuar në 31 mars, u ka dhënë ato këshilla që i dëgjuat ju këtu, në 2 prill është drejtuar përsëri institucionave.